Shembja me disa metra e aksit rrugor Korçer Sek është konsideruar nga Partia Demokratike si tregues si korrupsionit, pas raportimeve se segmenti ende pa u inauguruar psoi rëshitje të madhe. Opozita thekson se është ngjarje e paralajmëruar. Drejtuesja e Departamentit Antikorrupsion Marine Laziu deklaron se tenderi u denoncua 14 vite më parë. Tenderi i kësaj rruge është denoncuar nga Partia Demokratike prej vitit 2020 për shkak të klientelizmit, për shkak të vlerës së tejfryrë, përfitimit të saj nuk ofi 100% të fondit limit, para caktimit të fituesit, por madje edhe zvaritjes së përfundimit të saj. Nga verifikimi i kompanive fituese, Ziu zbulon edhe lidhjet me socialistët. Dy tenderat e lotit të dytë të ndara në dy pjesë janë fituar nga shoqëria ANK SHPK. Në pronësi të shtetasit AGIM Kola, vllai i ish-deputetit të Partisë Socialiste ndu e kolem. Një nga klientët e kësaj qeverie që ka përfituar miliona euro kontrata publike, ndër të cilat edhe koncesioni i rrugës Milot Baldre 310 milion euro. Zi u shton se punimet u shtynë në kopë, por edhe fondi u rritë. Për lotin e dytë me i gjatësi, 17 km të rrugës Korqersek janë shpenzuar 50 milion euro. Nga taksat e qytetarëve shqiptar, ku kompania fituese ka përfituar edhe 4 milion euro shtesë për punime të paparashikuara. Madje abuzimi shkon edhe më tej në një nga pjesët e lotit të dytë të kësaj rruge, ku pavarësisht se ka pasur një projekt 1 milion euro për kilometër, zbatimi i ti tij është zvaritur për të tenderuar 5 milion euro për kilometër, në një rrugë vetëm 4 kilometër. Partia Demokratike i kërkon spak të hetoj këtë tender dhe investimet, ndërsa avokati Esmeral Gjafa ka ngritur një kalzim penal në prokurorin e posaqme, për mes një posimin në rjetët sociale a i ngre akuzan da i arëshës bashkin e kolonjes si dhe kompanjive ANK dhe AE Engineering.